Ndëruar shikues, ja takojmë edhe sonte të diskutojmë për temat që na interesojnë rreth zakatit dhe kam të ftuar hoxhën e nderuar Dr. Flamur Kabashi. Hoxhë, mirë se erdhe. Mirë se vjen. Hoxhë e nderuar, kemi fol këtë ditë për zakatin, llojet, kategoritë dhe kryesisht njerëzit kanë pasuri të ndryshme, prej arit, argjendit, parave, mallrave tregtare të ndryshëm. Po njëkohësisht kanë edhe pasuri, sidomos në përfshatra, bujqësi dhe blegëtori. E sot do të flasim me lejen e Zotit për zakatin e këtyre kategorive. Spari për kafshët, të cilat njeriu i ka në pronësi. Kryesisht mund të ketë kafshë shtëpiake të ndryshme, po cilat janë ato kafshë për të cilat është obligim dhënia e zakatit? Mirë, Allah shpëlbeft, hoxha Luqman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allah shpëlbeft hoxha për ftesën së parë, Allah shpëlbeft edhe këtë staf të mrekullueshëm PIS TV-s. Po, domethënë çu fillove te dhe keni përmend me hoxhallort para meje, zakati apo zakati jepet pasurinë ndryshme, për tyne kemi orin argjendin apo monedat bashkohore, pastaj vinë monda tregtare, sigurisht keni fol bukur gjatë, pastaj vjen edhe zakati i bagëtive edhe zakati i drithrave. Mirë, kur janë të bagëtit, vetë fjala bagëti, nuk kupton, domethënë edhe në gjuhën e shariatit, po edhe në gjuhën e popullit, që hyn këtu zakati do të më dhon, domethënë në deve, po të na s'ka deve, mirë po në botën arabe begi shumë shtetet i kanë devet, kështu që ata japin në formë caktuar, e kena të na hyn lopt, gjithashtu edhe buallicat, edhe pse tash pak ka, realisht unë përpara kom po. Si familje lopëve është e ngjashme shumë me lopën, janë të njëjtën klasë pa, të njëjtën familje mundem të thonë, hyn delet dhe dhit. To fakisht to tri kategori janë ato të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folur për to dhe në to do të më nxjerr zakatin e bagëtive. Normalisht ne kemi me fol krejt detajt ne për fillim, po na intereson si kriter cilat janë ato kafshë bagëti, se domethënë cili është ai kriteri, domethënë këto po vret për këtë klasifikim janë kafshët që ju hahet mishi. Po. Që nuk kupton se gomari edhe pse është kafshë shtëpiake dhe i shërben, nuk hyn këtë kategori. Po kafshë egra, me pas dikush? Jo, edhe kafshë egra dietar. Jo, nuk i kanë fut. Dietarët islam nuk i kanë fut kafshë egra, për shkak se ato nuk janë të buta, fakisht nuk janë shtëpiake, mirë po janë diçka tjetër kategori. Kështu që na i mbesim vetëm asoj çka ka në hadithet dhe çka kanë fol dietarët islam. Cilat janë hoxha ato argumentet konkrete, praktike që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka obliguar zakatin në bagëti? Begi kemi shumë hadithe që ka folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për ty ne kemi hadithin e Muadh ibn Jabalit, kur e ka dërguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Yemen, i ka folë për lopët. Është interesant, dikun s'përmenden lopët, dikun sipas gjitha gjasa mbos edhe mbos vendit që ka pos apo s'ka pos, dihet që nga dishon arabik nuk ka dhe shumë lop, po në Yemen sipas gjitha gjasa kanë qenë, kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për porosive që ka lënë Muadh ibn Jabalit ka qenë që në 30 lop me bën një lop apo një veçor. Pastaj e ka përmend në 40 lop me marrë dy veçor. Mund këtë hadith përmendet lop. Familja e lopëve që jepet edhe e ka përmend edhe nisabin. Ka edhe hadithe tjera, hadithi shumë i njohur që është i gjatë në koreksionet e haditheve, ku Ebu Bekri ja ka shkruar një shkresë edhe një tabel begë gjatë ja ka shkruar Enes ibn Malikut, të cilin e ka dërguar tash Ebu Bekri ishte khalife dhe ka dërgu, e ka angazhu, fakisht e ka caktu me shku me imbledh, për shkak se ka qenë e pamundur që gjithë njerëz që kanë qenë në përshkreti, në për kullosat e tyre ku kanë pas me i dërgu zakatin. Kështu që shteti islam e ka pa të udhës me i dërgu njerëz me imbledh. Normalisht kanë qenë zyrtar të caktuar nga halifja, kanë shku. Këtë rast Enesi ka shku në Bahrein, atje në lindjen e Arabisë Saudite tash, edhe
me këtë shkresë. Ebu Bekri aty ja shku në shkresën komplet, detajet se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kërkuar zakatin e bagative. I ty në përmend Bismillahirrahmanirrahim, në mënyrë shkresën që ka fillu, thotë kjo është ferida, kjo është farzi në zakatin që ka caktuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bos asaj që Allahu e ka obligu. Edhe pastaj fillon me numëru zakatin e deveve dhe të deleve. Normalisht të delet janë edhe familja e dhis. Kjo është këto dy fakeshin argumentet bazë në këtë kapitull, pastaj ka dhe argumente mundem i them përjashtuese ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka cek, thotë nën 5 deve nuk ka zakat. Do të thotë që i bën se mbi 5 tregu pragën ose limitin deri ku limitet. Edhe këto përmendet se deve do nën 5 jo, që i bën më shumë se 5 ka zakat. Këto janë parafisht shkurtimisht argumentet kryesore. Do të thonë edhe argumentet tekstuale, po edhe praktike realisht që kanë vepruar sahabët në atë kohë. Ndërkohë hoxhë dietarët si për çdo temë kanë elaboruar edhe kushtet, rregullat specifike. Tash i përmendëm më shumë na si kategori si familje, po brenda këtyre familjeve, nëse dikush i ka në pronësi, cilat janë kushtet nëse ajo kategoria e familje ka në pronësi, obligohet apo nuk obligohet dhënia e zakatit. Mirë, po kushti kryesor të kafshë është nisabi. Nisabi keni folur më herët, ai kufini i poshtëm që do të më qenë të numrat kvota minimale e pronësisë së kafshëve. Po. Tash secila prej tyre edhe devet, edhe lopt, edhe dhënë këtë rast e kanë kushtin e vet. Tash flasim unë më fort. Edhe kanë të ndryshëm, siç kanë numra të ndryshëm. E kanë edhe haulin që është 1 vit me nejt, kjo është sigurisht se pasurit tjera që ndryshon pastaj me ato drithrat. Te kafshët është e kërkuar domthon 1 vit me qëndru, po është një kusht tjetër interesant se i me i thon gjuhën arabe që të kullosin shumicën e vitit në kullosa të jashtme. Domthon mos me qenë të ushqymen në fermë, mos me ushqy vet ai pronari i fermës, mos më lodh, po i lëshon. Sikur të nën që është në shalën e Vajgurës është e njoftnë kjo, një pjesë mallet mujve i lëshojnë me kullot në për livadhe, kështu në për male, kështu që kjo është që hyn. Kjo hyn kategoritë zakatit. Kategoritë që hyn kategoritë. Kjo është kusht shumë e rëndësishëm, më shumë se 6 muaj me kullot jashtë. Ndërkohë që nëse dikush i ka në fermën e vet edhe nuk i lëshon për mu kullos jashtë, që mund të ketë nështë edhe për qumsh ose për riprodhim e kështu me radhë. Por ushqimin ja përgatit vet, edhe nëse ka sasinë e madhe të kafshëve, këta përjashtohen për dhënia e zakatit. Faktikisht ta nuk hyn në zakat për shkak se e humbin këtë kushtin që me qenë 6 muaj apo më shumë se 6 muaj me kullot në natyrë. Hoq, kalojmë tash konkretisht te llojet e kafshëve. Devet veç i përmendëm atë kvotën 5 devesh, po masi që nuk i kemi shumë në vendin tonë. Kalojmë te lopët, pasi që ka rajone ndryshme që më shumë i kultivojnë edhe kujdesen për to, ka rajone që merren me dhenë, ka rajone me dhij. Po i marrim dal nga dal. Si janë dispozitat për lopët, të cilat po themi me atë kushtin e parë, kullosen në hapësirë dhe... Po nëse e plotësojnë kushtin e parë, domethënë kanë kullot pjesën dërmuese të vitit jashtë, edhe e plotësojnë kushtin tjetër që është domethënë me ndajt me qenë pronësi të pronarit në vit, e shikojmë numrin. Numri nisabit domethënë është 30 e më shumë lop. E ceka pak më herët hadithin e Muadh ibn Jabelit që e cek se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë në 30 lop do të më qenë një lop 1 vjeçare. 1 vjeçare, do një vjeçare. Pastaj vjen kategoria tjetër që deri në 40 apo 40 lop nuk ka diçka. Faktikisht nëse i ka 25 lop nuk jep, nëse i ka 29 nuk jep. Nëse i ka 30 lop, atëherë e jep një vjeçar. 32, 35 deri 39 nuk jep kurrë. Nëse i bën 40, domthon e jep një vjeç, 2 vjeçar. Pastaj kjo prej 40-ve deri në 60 s'ka që i thonë gjuhën e shariat box, është një hapësinë në cilën nuk ka zakat. I bën 50, 55, kur të bën 60 i bën që i ka 2 30-sha. 30 plus 30. Që do të thotë se nëse i bën 60 lop, atëherë e jep një lop një vjeçare për 30-shën e parë dhe një lop tjetër një vjeçare për 30-shën e dytë. Domethënë nëse i ka 60 i bën që do të më dhon 2 lop. Kjo është një lloj përsëritje e matematikës, e kësaj formule. 30 plus 30 domethënë jep 2 lop nga një vjeçare që. Pastaj nëse i bën 70 për shembull, e kena për 30-shën e parë jep një lop një vjeçare, për 40 lop
Tash i bën 30 me 40. Tash 30 me 40, atëherë jep një Nuk i bën ajo se ky 30 që i dytë me prit derisa të bëhet 40. Faktikisht jo tash te 40, te 40 ndolemi nëse edhe kjo vazhd matematik vazhdon. Për shembull nëse kena na 10, i kena 30 plus 30 plus 30, do të 3 vjeça, 1 vjeçar. Nëse është 100, kena 30 plus 30 plus 40. Një vjeç, një vjeç edhe një 2 vjeç. Këtë formë jepet. Mirë, kjo sa i përket lopëve. Mirë kafshët matima, delet, dhjet. Edhe të delet kemi një lloj matematike ngjashme. Mirë po fillon me 40 dele. Do nëse ka 39 dele nuk je. Mirë po nëse arrin apo dhi nuk nëse nuk arrin numrin 40, atëherë nuk jep kurrë. Mirë, kur ti bën 40 dele ose dhi, atëherë fillon edhe duhet me e dhon një dele zekat. Themi, duhet me dhon jo aty për aty si ti bën 40, po e ka përcyer një vit që normalisht edhe kanë kullut shumicën e vitit. Ato dy kushtet mos i përsërisën për shkak se janë të ndihshme, mirë po jemi tash te numrit të nisabi. Në 40 dele apo dhi nuk ka zekat. Pe 40 është interesant se ajo hapësina pastaj deri te kategoria e dytë është bëge e gjatë. Pe 20 deri te 120, pe 40 deri 120 jepet vetëm një dele. Kur të arrin 121 jepet delja po përsëritin nisabit 3 herë. Po pastaj jepet delja e dytë. Domthon i ka 100 dele jep veç një. I ka 120 prapë jep një. Kur të bën 121 deri në 200, atëherë kalon delen. Atëherë jep 2 dele. Edhe pastaj vazhdon kjo çdo 100 dele vazhdon shtot çdo 100 dele çdo 100. Pastaj kuota është 100. Çdo 100 shtot nga 1. Çdo 100 shtot nga 1. Për shembull kena pe 220 deri në 300, pe 320 deri në 400 e kështu me radhë. Pra kështu janë ato rregullat kryesore të Hoq, prej kafshëve që janë të përdorshme mos kohën e hershme, po edhe ka filluar edhe kohën bashkore janë kuajt. Sot kanë njerëz të rançe të ndryshëm që kultivojnë kuaj, ruajnë kuaj për arsye ndryshme, thjesht veç për, domethënë disponim, dikush i don. Si është dispozita e zakatit për kuajt? Po, hoqë në kuaj nuk ka zakat. Do të thonë ato tekstet që i përjashtuar, nuk përmendet përkund që kuajt hyjnë në zakat. Mirë po, nëse kuajt mbahen për tregti. Po. Tash këtu hyn te mallna tregtare që keni biseduar sigurisht më herët. Edhe kjo zakonisht sot ndodh kjo që njerëzit bëjnë me kuaj, edhe kuajt bëjë shkojnë shtrejt. Kështu që nëse dikush i ka 5 kuaj, sot i blen shet, sot i ka 5, nesër i ka 6, pastaj i ka 3. Don ai jep normalisht te kategoria e mallrave tregtare. Mirë po, te kategoria e zakatit bagative si numër nuk ka zakat. Ose dikush mundi mos për qira, për evente ndryshme, ajo si me pas qira në veturën e kështu me radhë. Edhe për të ardhurat e tyre. Mirë, disa tema pak më konkrete ose më të detajshme këtu në gjë. Përmendëm hoq pak më herët që nëse është ajo periudha prej obligueshmërisë së zakatit deri në numrin tjetër, sado që është numri, nuk kalkulohet në mënyrë proporcionale. Do të thonë, te delet nëse janë 40 edhe bën 50 s'ka, ose 60 deri në 120 e një. Dhe kështu është rregulli te krejt këto kafshë. Po nëse vjen situata me dhënë zakatin, dhe kafsha që përmendet mosha për shembull të lopa 1 vjeçare, 2 vjeçare, dhe nuk e ka personi kafshën përkatëse. Mund ta ketë një kafshë më të moshuar ose më të vogël. Si trajtohet fetarisht kjo? A janë fikse këto mosha e kafshëve që duhet me dhanë? Po, me të vërtet fiksen, dietarët islam i thonë se janë fikse, mirë po nëse don pronori vetë me dhënë pak më të shnosh, pak më të mirë, nuk prish shumë. Mirë po me u dëmtu me dhënë më të vogël, atëherë është problemi. Edhe do të me pas kujdes edhe te gjinia, faktikisht sidomos te devet. Nëse te na nuk e hapun këtë mi po pejgamberi sa osem bëgi shumë e ka detajzuar çështën e deveve se ka thonë që të jenë gjinisë femnore, jo maskullore. Do kafsha e cila merret për zakat, merret duhet me qenë gjinisë femnore. Gjinisë femnore, ato vitet e caktuara. Edhe te lopët ka ardhur me qenë moshkull ose femën që te 1 vjeçare. Te 2 vjeçare do me qenë femën. Kështu ka ardhur. Kështu ka ardhur në hadith, kështu që i rrim bëgi edhe dietarët i rrin gati kësaj çështje, përveç se te delet është pak më e lehtë kjo çështje, megjithatë edhe këtu më shumë përmend domthonjë gjinia femnore me vonë. Pastaj mbos tufës që ka, kopes që ka, e nxjerr mesatarën. Nuk është i ngarkuar besimtarit që
me dhon më të mirën. Jo përkundrazi, pejgamberi sa i kanë nxitë sahabët që me marr mesatarën, mos me marr më të shtretën, as mos me marr ato më të dobtën. Me marr mesatarën që e kanë tu, pezojna. Mesatarën do ka disa të smuta, ka disa çnosha, ka disa bagë të mëjme. Nuk shumë me marr më të mëjme as të smutën, e merr mesatarën. Mirë, nëse themi pothuajse të gjitha i ka diçka i ka rrok një grip. Tash atë themi jo mos më dhon zakotën, jo, ja pe tynën, nuk është besimtari i ngarkum që më shku me blen një dele të shnosh, me dhon, e ja pe tynën që e ka. Don pej kopes që e ka vetëm për saj e nxjerr. Hoxhë, më ndolit pak të tema që jemi të fol. Kushtimisht po themi nuk e ka çat kafshën vjetët që i ka më të madhe ose më të vogël. Tash kujdestari ose marrësi i zakatit, punëtori i zakatit, a duhet me bën një farë kompenzimi kushtimisht nëse e merr më të madhe me ia kthy një pagesë ose nëse është kafsha më e vogël me shtu diçka pagesat asgjë nuk dëmton. Po ky balanci nuk guxon më dëmtu. Nëse kërkon për shembull thotë unë kam maçnosh, atë nuk guxon më dëmtu. To kanë ardhur hadithet, po te devet kanë ardhur hadithet, fakisht pejgamberi sa e ka pacencu këtë gjë që për shembull nëse devin 3 vjeçore, do të më dhon 2 vjeçore. Po e ka më të mëjme 3 vjeçore, atëherë ka thonë që zakat morse le të merr 3 vjeçore pe pronorit. Mirë, po le të kthen në 2 dele. Le të kthen në 2 dele don. Ne bëni kompenzim për shkak se mos mu dëmtu zakat donsi. Edhe kjo është shumë më rëndësi që drejtësia që më qenë don nëse zakat donsi, ka çaf me von pe dëshirës vet. Atëherë është i lirë, mirë po nuk guxojnë me e ngarkuni. Për çata ne kur themi zakatin kaq e kimi dhon, qoftë para qoftë, e jap sa kom. Nëse do më shtuaj pak, në rregull është. Mirë po mos më ngarku për të mundësisë. Edhe te devet, thotë ne kam 3 vjeçare për shemb. Mirë po për më kërkoj 2 vjeçare, po nuk po du më dëmtu. Atëherë zakat morse obligohet më dhon ose në dirhem, domethënë që ka ardhur dirhem ose ne ja dhon 2. Nëse hoxha përmendet çështja e gjinisë, kushtimisht mund të ketë dikush se na po flasim tash si tema të fikut që mund me kanë edhe hipotetike ndoshta. Po nëse kafshët janë mashkullore krejt. A bëhet ky kompenzimi se nëse kafsha femrore nëse janë krejt mashkullore, atëherë nxjerret mashkullor. Unë ajo që gjendet aty. Parafisht e thash ato edhe më herët, unë nuk ngarkohet zakat donse. Për të ashtu që ka me pronësi. Përderisa keti ka gjinis mashkullor, keti ka për shembull mzet i ka shumë rrot, atëherë nxjerr mzat në rregull është. Për asaj që ka pronësi. Hoxhë, ndodh ndoshta në fshatra, ndoshta edhe rrallë herë, por mund të ketë 2 vëllezër, 2 fëmijë, 2 familjar me i pas në një kullos kafshë të përbashkëta. A i trajton zakati si një tuf apo sipas pronësisë? Është një dilemë që kanë përmend fukahat nëse mos më elaboru pak. Vet këto bashkimi i pronësisë ka më qenë 2 formash. Bashkim i tërësisë. Për shembull, unë dhe Hoxha Lukman kemi investuar në dele. Kemi bler vend 40 i ka bler Hoxha Lukman edhe 40 unë. Mirë po biznesi është një. Ne tash po e bëjmë një biznes, edhe është një tërësi. Atëherë kjo pastrohet si një tërësi. Për shkak se kena bashku biznesin, e kemi një kopet përbashkët, e njëjta gjë. Njëjtin vend ushqen, njëjtin vend jetojnë, njëjtin vend flejnë, hajnë, pinë kështu me radhë, faktikisht kjo është një kopet që llogaritet. Atëherë kjo llogaritet tamam si një kopet. Për shembull, 80 deleve do të më vesh një. Për shkak se pi 40 deri në 120 kemi. Jo 2 se janë 2 pronar, 2 nga 40. Mirë, por nëse i kemi afër njëra me tjetrën, ti ki tuat, edhe në kam të mijat, tuat hajnë veçmas, mijat hajnë veçmas, mirë po për shembull një bari i shkon 2, i këshyr 2, merret me to. Amo pasurit janë të ndora, kopet janë të ndora. Atëherë secili për neve jap zakatin. Ata bile edhe i njohin cila deve jemi, cila jote me. E din ata sakt. Prandaj nëse pasurit i kena të ndora, kopet i kemi ndora, atëherë secili për neve detyrohet me dhon nga një. Unë çiko është dallimi se kjo e dyta formë që përmendëm, ti jep një, unë jap një, se edhe unë arri zakatin, edhe ti arri zakatin. Nëse te ajo i parë, nëse pasuria është bashku, mirë po pejgamberi sa këto e kanë të heq vetën që mos me bë hile, mashtim. Sakt. Nuk do të nuk bashkohet kopeja e ndar dhe nuk ndohet kopeja e bashkuar. Këtë formë ka ardhur për shkak se ka mundësimi i qysh, domthonë nëse ne i kemi 40 në ndome, pak para se marr koha zakatit i bashkojmë. Që me dhon veç një, mos me dhon te një unë një. Ishte në obligu do të më dhon nga një. Kështu do të më dhon se të ne mos mik. Edhe kjo ndodh hoxhë nderuam, edhe tash tutje, ndoshta keni përmendur më herët
dikush për me ik zakatit bën blerje diçka, blen një banesë, blen një vetur luksoze për me ik dhonjës zakatit se parja, don për shembull, ja zën zakatit 50.000 euro, e blen një vetur 30.000 euro, veç mos me dhon. E kjo do me pas kujdes se pejgamberi sa me këtë hadith na ka treguar që duhet khashyet e sadaqa, mos mi mo kësë lloj gjana shivesh që me ik dhonjës së zakatit. Mirë, këto si përmbledhje shkurtër, hoqë sigurisht ata që i kanë edhe këto bakti interesohen me hoxhallarët. Kalojmë pak te aspekti tjetër i bujqësisë, prodhimet bujqësore. Edhe në këto edhe prodhimet bujqësore janë të ndryshme, të lloj-llojshme. Si trajton feja zakatin për ato që dalin nga toka? Po. Edhe për zakatin mundu mi thonë drithrave, mundu mi thonë rendimenteve toksore, ka folë Allah në Kur'an Kerim, ka folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bege shumë hadithe ka dhe këto, për ty në kemi ajetin kuranor, wa atu haqqahu yawma hasadi, jepni hakun bime donë e këtyne mund thëmë drithave kështu më radhë, yawma hasadi, ditën kur korret. Dhe kjo është interesant, se kjo dallon prej atyne tjerave, donë se do të më dhonë momentin që korret. Kjo është ajeti kuranor, jepni hakun e tyne. Pastaj kemi ajete kuranore tjera ku Allah subhanahu wa taala thotë ja ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Vetë keni besu, jepni prej të mirave, gjëra të mira që keni fituar vetë ju. Dhe prej gjërave që ne u kemi nxjerr prej tokës. Dhe prej gjërave që ne u kemi nxjerr prej tokës. Begati dhe mirësi prej Allahut. Këto janë mirësi që Allah subhanahu wa taala i ka dhënë besimtarit, edhe pejgamberi son ka dhe hadithe tjera, pej rendimenteve që ushqen pej qiellit për shembull edhe pej lumeve, pejgamberi sa ka caktuar dhe sa japen. Kështu që pejgamberi sa ka fol në hadithe, ajetet kuranore në qarta që do të më dhon zakatin me pasurinë që Allah na ka dhënë në tokat tona. Hoxha, sidomos ajetet që i përmende janë shumë të përgjithshme, do të thonë krejt çka del nga toka, krejt çka punohet. Mirë po, fukahat i kanë elaboru edhe i kanë klasifiku, a hyn krejt, a hyn pemt, perimet, frutat, drithrat, cilat janë ato opinionet ma kryesore pa hi shumë në detaje? Sigurisht, edhe këto kemi dy mendime. Sepse ajetet jo shumë i përgjithshëm me marrë krejt çka del nga toka. Ashtu është. Kemi dy mendime, po mendimi i shumicës dietarëve edhe do të hershëm edhe tashëm është se kategorizohet në disa gjona. Për tyne janë drithrat, gruni dhe elbi, pastaj janë edhe për frutave, hurmat edhe rushi i thotë, rushi i terën. Në këto kategori ka pothuajse gati ixhma, ka shumica e dietarëve janë se këto jepet zakati. Mirë po, shumica e dietarëve e bëjnë përjashtimin e perimeve, e bëjnë përjashtimin e pemëve tjera. Për shembull, patatat, specat, trongujt, domatet e kështu me radhë nuk jepet. E kategorizojnë me e përkufizojnë domethënë gjonat që ruhen pak më gjatë. Gjonat që ruhen pak më gjatë, jo gjonat që treten shpejt, që hahen shpejt. Kështu që aty edhe mbetet. Ushqim bazik për njerëzit që kanë ushqim bazik, jeton gjatë, thashë e futin dietarët e futin edhe misin, edhe orizën e kështu me radhë, për shkak se jeton gjatë edhe pa to janë ushqimet kryesore të njerëzve, edhe kështu që kjo është ai përkufizimi me disa detaje të vogla, po kështu shumica e dietarëve kanë këtë mendim, duke i përjashtuar si thash pak më edhe frutat, mollat e bananët, e dardhat e kështu me radhë, faktikisht ato nuk i fusin në zakat. Kështu që përkufizohet. Tash ku e kanë marrë argumente për këtë, faktikisht te ena. Veç para se me provoj argument. Ky ka opinioni i shumicës. Tjetri mendim është? Po i fusin çdo gjë që u i qielli, se hadithi ka ardhur çdo gjë që u i qielli, që çush e thellë te më herët se janë përgjithshme jetet. Mirë po suneti pejgamberit son na ka përkufizuar. Sidomos këtu dalmi pak të argumentet, cila është fuqia e këtij mendimit. Po faktikisht vetë për thejme shumica e dietarëve. Çfarë do të thonë shumica e dietarëve? Shumica e botës islame e kanë kuptuar kështu, sidomos në bazë enëve që pejgamberi sa i ka përdor. Enën që ka përdor pejgamberi sa, enën që ka njësinë moce që ka përdor për zakat, e ka përdor ausuk, wasq. Don kjo është enë ku motën drithrat, nuk motën perimet, nuk motën frutat e kështu me radhë. Kështu që për shembull te na po marrni shembull te popullin hambari që ka qenë. Kërkush i lën loknat në hambar, as nuk i lën domatet, po çfarë janë ato drithrat.
edhe vosku në kohën e pejgamberit son ka qenë një enë që i mot vetëm drithrat apo frutat që thash pak më herë sikurse hurma që ka qenë ushqimi kryesor apo dhe rushi i tjerë në asaj kohe. Kështu që mbos soi pejgamberi son ka fol për një kant caktuar, nuk ka fol për gjitha pemët dhe perimet. Se do më thonë, këto ajete të përgjithshme i ka specifiku praktika e pejgamberit alayhis salam dhe ja ka dërguar ummetit që Allahu na ka urdhëruar me dhën, por çka me dhën janë këto që i ka bëj dërguar alayhis salam dhe shokët e tij. Nisabi përmendet shumë shkurtimisht sa është hadithet që ka ardhur të bashkëkohore. Faktikisht hadithet që ka ardhur pejgamberi son i ka përmendur me ato 5 ausuk, don 5 njësit asaj kohë që dietar bashkëkohor kanë disa mendime për tyne 612 kg. Parafrasisht 612 kg, ka disa që kanë 653 kg, disa më pak kështu më radh, sido që të jetë. Don kjo është ai nisabi. Për shembull dikush e ka një ari grum. Edhe i nxjerr vetëm 400-500 kg. Atëherë themi se ti se ka arrit nisabin. Mirë, po nëse i ki 1612 kg, e më shumë 1 ton, 2 ton kështu më radh, atëherë e ka arrit nisabin. Edhe këto nuk kena kushtin tjetër që është hauli, në prit një vit, po posa të korret, nxjerrët. Nuk ka nevojë me rujt një vjet, nuk ka nevojë, nuk kërkohet, por sa po të korret, nxjerrët. Përgatitet do të nxjerr me një zakatin. Po sa do të më dhon hoç? Po, edhe këto pejgamberi sa na ka folur për këto, do të thonë çështja e ujitjes, mort për çështjes apo mënyrës së ujitjes. Nëse ujitja e orës ka ndodhur prej Allahut, pe qiellit, apo ki lumin ofër që ta ka thënë Allahu subhanahu wa taala, atëherë kjo jepet 10%, jepet pak më shumë. Mirë, po nëse lodhesh, ki mund edhe ke der pasuni, edhe je detyruar me ble mjete bashkëkohore për me ujit, atëherë jep vetëm 5%. Vetëm 5%. Kjo është ai ndorja që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po kanë ndodhur edhe kështu edhe ashtu, pak vetë pak pe qiellit, atëherë themi jep 7.5%, jep mes një mesatare. Edhe pse unë sa kom pyet në Kosovë si duket si pa gjitha gjasa këtë japin 10% për shkak se ujitet mjaft prej qiellit prej Allahut subhanahu wa taala. Mirë. Hoç sidomos dietarët bashkëkohor është duke u diskutuar dhe vazhdimisht diskutohet, jo që nuk është temë vjetër. Çështja e shpenzimeve të bujkut. Për përgatitjen, mirëmbajtjen, për punimin, bëjën sot domethënë makineria dhe rryma e gjana tjera. Qysh me kategorizu ose klasifiku këta hyn të këtë tema e 5% ujitjes apo nuk hyn? Punëtorët, argatët, është vërtet edhe për këtë pyetje më kam pyet, edhe më kam pyet. Është interesant shumica e dietarëve që akum hasën, nuk e lidhin këtë pjesë të harxhimeve me zakatin, nuk e ul zakatin, nuk e zvogëlon zakatin, për shkak se zakati është në vetë jepet në grun, ndërsa harxhimet që i kite janë diçka tjetër. Megjithatë, elhamdullah tash po dëgjojmë që shteti, zakoni i shtetit jep subvencione ndryshme, kështu që ato i paguajnë me subvencione shtetit. Nëse i ke marr naftën pezojnë traktorin ato, elhamdullah i kit hekta, ti tash e pastron vetëm pasurinë që Allahu subhanahu wa taala ka dhënë, 10% e grunit apo të misit e kështu me radhë. Dhe kjo temë sigurisht në kohë të pejgamberit alayhis salatu wassalam vërtet që janë bazuar në shi ose në ujitje, po ka pas edhe atëherë punëtore, ka pas robe, ka pas shpenzime, bartje, transporte, kafsh, po nuk janë përmend këto gjëra. Nuk kanë përmend që do të përjashtu prej katolikë zakatit. Jemi ka fundi hoq, gati i përmbledhëm këtë tema. Është një pyetje që nëse toka është me qera, dhe pronari e jep tokën me qera dhe përfiton qoftë nga rendimente, drithrat ose me pagesë. Ndërkohë që ai i cili e ka marrë me qera e përpunon tokën. Zakati, kush jep zakatin? Pronari i tokës apo ai që e përpunon? Po sigurisht, pakisht e jep ai që ka marrë tokën me qera, ai që e mbjell forën, ai që këtë rast drithi është i tij. Sigurisht se pronari i tokës e ka është përgjegjës për tokën. Mirë, po zakatin nuk jepet për këtë. Po jepet prej drithit. Kështu që pronari i drithit e jep zakatin posa ta nxjerr. Edhe fundit hoxh është një produkt që po ashtu është diskutuar te fukahat, është çështja e mjaltës. Po. Sidomos tash kohën bashkëkohore është duke u konsumuar më të madhe dhe duke u kultivuar edhe në vendin tonë. Pronarët e mjaltës, pronarët e bletave, a duhet me dhënë zakat, nëse po si qëndron çështja?
Po, Hoxha Lukman, edhe te çështja dhe meselja e mjaltës, kemi dy grupe dietarëve. Disa dietarë e obligojnë për shkak disa transmetime që kanë nga pejgamberi ose nga Omeri radhiyallahu anhu. Kemi një pjesë tjetër dietarë bëjë shumë, të cilët nuk e obligojnë. Me thonë drejtën në për vete e përkahë këtë mendimin që nuk duhet me dhonë. Për shkak se argumentet që kanë ardhur, hadithet që kanë ardhur, siç thotë Imam Buhariu, Imam Tirmidhiu, Imam Shafiu, gjitha hadithet që kanë ardhur këtë kontekst për me dhonë zakat, mjaltë thonë të dobta. Kështu që atëherë mos më përbëjmë më ngarku njerëz me hadithe të dobta, themi elhamdulillah, nuk jep zakat në mjalt. Nuk jep zakat në mjalt. Kjo është një pjesë e ulemave që kanë këtë mendim. Mirë po, prap kthehemi te ajo mesela sikur te kuaj që thamë herët. Nëse personi në fjalë ka shumë mjalt dhe është tregtari i mjaltës, shet e blen kështu me radhë, atëherë kjo do të me kategorizohet tek molla tregtar. Mirë po, themi në sens, a do të më dhon 10% e mjaltës? Sa po ta nxjerr mjaltën? Sa po ta nxjerr? Jo, këto hadithe themi janë të dobta, edhe Omer ibn Abdulaziz, halifja i njoftën, edhe ai se ka obligu nxjerrën, edhe kjo është në fuqinë këtij mendimi domthon që nuk do të më dhon. Hadithet janë të dobta, edhe Omer ibn Abdulaziz nuk i ka obliguar njerëz me thon. Që jam sam sigur që i ka përjashtu perimet, frutat të ndryshme dhe mjalta ka ekzistuar, por nuk e ka marrë edhe praktika më në Abdulaziz. Hadith sakt që e obligon. Por nëse kur vjen koha e zakatit si Ramazanit zakonisht që kanë, edhe dikush në depën e tij, në lokalin e tij ka sasi të mjalta, se ne ka përgatitur për me shit, atëra e vlerëson me çmimin e shitjes edhe e shet si mall tregtar. Mirë, këto ishin kryesisht përmbledhje e kategorive dhe pasurive të zakatit. Realisht na ka mbet edhe tema e thesareve dhe mineraleve që realisht janë thujse të pazakanta në kohën bashkëkohore, edhe ato i kanë kategoritë e veta, por me kaq ne po i përmbyllim këto kategori duke të falëndëruar për kohën dhe bashkëbisedim që e bënë. Allah shpërblet juve. Hoxha Lukman, Allah ju nderoft. Allah na mundsof me agjeru sa më lehtë muajin e Ramazanit edhe me dal fitimtar mund të muaj. Amin ya Rabb. Atëherë shikues të dashur, këtu po e përmbyllim me këtë edicion, ne takohemi sërish edhe me tema tjera, na kanë mbetur edhe disa net deri në fund Ramazanit. Deri atëherë më beqë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.